Puka për dy ditë me radhë ishte e mikpritesë e Rrelly Albanian 2016 me pjesmarrjen e më shumë se 300 apasionuarve pas turizmit të aventurës nga gjithë Europa. Motorët dhe makinat e garuesve prishen qetësin e rrugve që gjarpërojnë në mesin e masiveve pyjore të Pukës deri në 1000 metër lartësi mbi nivelin e detit, ndërsa çdo gjë dukej se ishte e përshtatshme për një rrelly si ky i këtij viti. Për pjesëmarrësit në këtë event të larmishëm, Puka është vendi më i përshtatshëm për këtë sport, por alternimi me mikpritjen të cilën ata e hasën e kthen çdo gjë në fantastike dhe në ikje me vetë marrin idenë për të rikthyer sërish. The people are very friendly. Atë vendi ishte shumë i bukur, e jena të kënaqur edhe me njerëzit, të gjithë na përshëndesin kudo. As kërkush nuk ishte jo mikpritës. Siamo contentissimi. Është shumë mikpritës, hahet shumë mirë, jemi shumë të kënaqur për ardhjen këtu. Terreni është shumë i përshtatshëm. Për mua është një surprizë vërtet e madhe, për gjithçka që ka gjeta këtu, me mikpritjen, me njerëzit, me gjithçka. Kjo i den rrugën që herë të tjera të vi, edhe kjo është shumë e sigurt që unë do të vi. Jam i mrekulluar nga çdo pikpamje për Pukën. Ervin Kasimati, organizatori i eventit, shpreh se tashmë domosdoshmëri mbetet shtimi bujtinave dhe hoteleve, pasi Puka me kapacitetet aktuale nuk përballon fluksit e turistëve. Puka ofron nga ana e terrenit malor, nga ana e natyrës, ofron ndoshta një nga vendet më të bukura në Shqipëri, sidomos për sportin tonë. E vetmja gjë e Pukës është që akomodimi ka shumë pak shtretërsi. Ne jemi një event i vetëm që kemi ardhur dhe nuk kemi vend për të fjetur. Kishim aq shumë pjesëmarrës në event saqë kemi marr rreth 15 shtëpi. Na e kanë ofruar bashkia i ka gjetur dhe na ofruar 15 shtëpi ku në një farë mënyrë janë si guest house, po përdoren si guest house për banorët. Mbasi është një eksperiencë që në të ardhmen, siç është zona e Thethit ose e Valbonës, që të gjitha shtëpiat e banorëve janë kthyer në guest house, është një burim lokal ekonomie shumë i mirë. Përkundër këtij fakti, pukianët hapën dyert dhe mikpritën pjesëmarrësit në eventin më të rëndësishëm sportivo-turistik në këtë zonë.